se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Këngëtarja e njohur Gjensila Mertezaj, me së duket po e rrimer veten mjaft mirë pas ndarjes nga Beskallaku. Para disa ditësh, ish çifti u drejtua gjykatës për të ndarë një herë mirë pasuritë e çiftit. Në duhet të rikujtojmë se nga martesa me Beskallakun, ata kanë në jetë dy fëmijë, një vajzë dhe një djalë. Së fundmi, Gjensila Mertezaj ka ndarë një postim e ndjekësit, teksa tregon se ka marrë dhuratë të veçantë. Këngëtarja ishte surprizuar nga një fance e saj me një lule dhe kartolin. Janë veprimet e vogla që bëjnë diferenca të mëdha. Sa herë që vizitoj një nga qendra tregtare në Tiranë, një nga vajzat që punon pranë këtyre ambienteve më surprizon vazhdimisht. Sot më dhuroi një lule, ishin fjalët e këngëtares. Përndryshe, Gjensila Mertezaj ka një numër të madh ndjekësish që e dashurojnë muzikën e saj.